Produksioni Zëri i Shtimës ju prezanton 101 tregime. Të autorit Muhammed Emin Gjundi, përkthyer nga doktor Musli Verbani. Tregimi i parë. Tregimi i të zgjebosurit, të verbërit dhe tullacit. Atë i cili duron në vështërsi dhe në probleme të cilat i paraqiten, Zoti e shpërblen me të mira. Kush e falenderon për të mirat që ja jep Zoti madhëruar, i a shumë fishon ato të mira. Kur dëshiron Allahu që të dënoj në dëkënd, i cili punon pun të këqia, dërgon me laike për t'i dënuar. Ose një popull dhe pron me padrejtësi, Zoti dërgon me laiket për t'a shkatëruar atë popull. Kështu ka ndodhur me popullin e Lutit alayhi selam, ai e këshillonte, i udhëzonte në pun të mira, mirë po populli i ti nuk e dëgjoj. Për këtë arsye, Zoti madhëruar dërgoi melaiket të cilat shkatëruan këtë popull. Po, në të njëjtën mënyrë, nëse dikush punon punë të mira, Zoti dërgon melaike për t'i dhënë atij të mira të shumta. Të shohim çfarë ka ndodhur me tre persona të një vendi, ku njëri kishte zgjebën, i dyti ishte pa flok, tullac, dhe i treti ishte i verbër. Që të tre kishin të meta, që të tre ishin të vetmuar, nuk u ndihmon të askush. Largoheshin prej tyre për shkak se mundjeve neveritse të tyre dhe për shkak të papastërtisë së tyre. Allahu dërgoi një melaike që ata t'i sprovoi, duke u dhënë atyre pasuri dhe duke u alarguar sëmundjet. Melaikja shkoi tek njeriu i parë me sëmundjen e zgjebës dhe e pyeti: "Çka dëshiron?" "Nuk dua asgjë, pos të më shëroj Zotin nga kjo sëmundje dhe të kem pasuri sa për ekzistencë." Melaikja e preku dhe ai u shërua nga zgjebja. Pastaj i tha se Allahu ja ka dhënë këto dy dele dhe prej tyre do të pasurohet. Pastaj melaikja shkoi tek njeriu i dytë dhe i tha: "Po ti çfarë dëshiron?" Njeriu pa flok, tullaci, i tha: "Nuk dua asgjë tjetër, pos të më shëroj Zotin nga kjo sëmundje dhe të kem pasuri sa për ekzistencë." Melaikja e preku dhe ai u shërua nga sëmundja. Pastaj i tha se Allahu ja ka dhënë këto dy dele dhe prej tyre do të pasurohet. Në fund melaikja shkoi tek njeriu i tretë dhe i tha: "Po ju, çfarë dëshironi?" I verbër i tha: "Nuk dua asgjë tjetër, pos të më kthej shikimin Zotit dhe të kem pasuri sa për ekzistencë." Melaikja e preku dhe ati i erdi shikimi. Pastaj i tha se Allahu të ka dhënë këto dy dele dhe prej tyre do të pasurohesh. Kaluan shumë vite, ata u forcuan dhe u pasuruan. Pasi që Allahu i madhëruar i kishte frymzuar delet të shumohen, pas atyre viteve të shumta, Allahu e dërgoi melaikën dhe urdhëroi që të shëndrohet në formë të njeriu të varfër, me rroba të vjetra, që t'i sprovoj ata se a janë pamirës, a e falenderojnë Zotin dhe a u ndihmojnë nevojtarëve. Në atë formë, si i varfër, melaikja kërkoj ndihmë për njeriu të parë, i cili kishte pasur zgjebën, e i tha: "Jam udhëtar, kam nevoj për ndihmën tënde, më jep diçka prej asaj që t'ka dhënë Allahu i madhëruar." Ai e refuzoi dhe filloi të bërtas, duke qërtuar. Në atë moment, befasisht prej formës e njeriu të varfër u shëndrua në formën e melaikës së vërtet dhe i tha: "Pasi ti nuk i njeh të mirat e Allahut dhe njerëzit nuk kanë dobi prej teje, ktheu në zgjeban si që ke qenë më parë." Dhe me njëherë ju këthyë se mundja më pashme. Melaikja vazhdoj dhe shkoj të kënjeriu i dytë si i varfër dhe kërkoj ndihmë prej ti.
Ai u tregua më koprac, filloi të bërtas, ta ofendoi dhe ta largoi me forcë. Me lajkja, së shpejti, me shpejtësi u shëndrua në formën e vërtet dhe i tha. Ktheu në sëmundjen e më parme, pa flokë, të latës, si që kishe qenë, dhe me urdhrin e Allahut, ai u sëmur. Ai filloi të qaj dhe u pendua, por pendimi i ti nuk pati efekt. Vazhdoj me lajkja për ta sprovuar njeriu në tretë, ku shkoj të kaj kërkoj ndim dhe u paracit si i varfër, i gjurë dhe me robat të vjetra, dhe i tha, a keni diçka që të më ushqeni se jam i uritur? Ai, me zemërgjërsi, i tha, o vëlla, ti e i varfër dhe nevojtar, por tërë kjo pasuri është begati prej Allahot, merë sa të duash dhe sa të kesh nevoj, vetëm se për këtë falenderoje Allahun jo mua. Me lajkja, prej të varfrit u shëndrua në formën e vërtet e tha, ti je bamirës, falenderues dhe i dobishëm për shoqërinë. Për këtë arsye, Allahu do t'a shtojë pasurinë dhe do t'i japë shëndet të fortë për gjithmonë. Dëgjuat 101 tregime të autorit Muhammed Emin Gjundi, përkthyer nga doktor Musli Verbani. Tekstin e lexoi Eliesa Ahmeti. Incizimi u mundësua në radioproduksionin Zëri i Shtimës.